Të bëjmë? Se me këto satine, sa mirë më rrinë trupi. Më rrëshketet çarçafe. Po, po. E ti... Në ashtu janë ato. Do të ndroj çarçafe tani. Po do të ndroj nisë që ti e kuros që se nuk mund të guxoj më t'i vej pa e kuros. Se më ndjek Dracula nga shtëpia. Ma mirë, Kështu i ke situata. Se di, se di. Po. Nëse unë mendoj që është shumë fair, gjithë secilit merret me lojën e vet, të bëj ato situatat e veta, pa tjetër se s'kemi ardhur me bë ha hi hi, po gjëja që urrej më shumë, ziu më krifu me mirin, kape tani që vërdallisat kotën për shtëpi dhe krifu. Po si ka mundësi që gjejnë gjithmonë momentin kur ulem bukë o gocë. Hap derën ai Angelo, lëshon një fjalë që e kam shumë respekt se është djalë i mirë dhe në raport me mua. Çfarë rritha? Imagjino nuk e dëgjova se kisha mendjen, po vetëm dëgjova përgjigjen e mirë, thash po mirë mo Angelo, po tani e gjete, Iliri po han bukë, ai tjetri po han bukë, ti nuk teknikisht nuk i prish qetësinë vetëm atij që po i drejtohesh, ti i prish qetësinë gjithë çdo kujt që po han bukë. Mos u bëni kaq çnjerëzor, nuk po them hajde sjellim paqen në botë, po jo dhe në këtë pikë. Jo dhe në këtë pikë. Si ju xhi me atë humorin, me marr neve, si ishte ajo e bukur për t'u bërë? Cili? Me marr brumin. Edhe Seno ja mori jam qejfi. Edhe unë kur e pashë jam qejfi. Asaj Armelis nuk ishte e bukur për të bërë brumi maskë për fytyrë. Ka Po shumë edhe gjëra që janë Juxhi të shpifura. para Angelo e bëri atë maskën e fytyrës. Se pash kështë e bëri të Angelo e bëri, po edhe kur e kërkoi Kishte Juxhi. zënë gjumi si për Po. brumit. Po.